Hama, ce do pim? Mari, ju përshëndetje. Ore, ce do pim? Me përshëndetje. Do pim gjë apo jo? Do pim. Ce do pim? Çfarë do na bësh? Çfarë do bëj unë? Po. Ju gjithë te lokal, mos ç'a do bëj unë. Unë dua nga dorët e tua. Kemi një muaj që s'kemi bërë emisione dhe më kanë munguar pjetë e tua. Po pse e tregon që s'kemi bërë emision? Po, është vërtet, se nuk e fshehim dot. Ç'a po? Fatkeqësisht. Të dashur miq. Po s'ka jam unë, nuk bëhet emisioni. Kjo është për të vlerësuar. Sigurisht që po, mungesa ime dyjavore ka qenë për shkak të një gripi që kam kaluar dhe ja kur riktheva sërish. Në radhë parësi e një ti... Mirë, era, ti si e? U bëm kopa u paru, mirë. E more vetën? Po, e more, e more. Shushir. Po të pak në nuk ishte Covid. Shushir, kjo ka rëndësi. Gjusë me të keqes. Tani, qa do pim njëherë? Unë nuk e di. Unë... Ok, atër. Me më sugjero ti, do me thënë. Ok. Të pëlqen lullë e shtrydhe? Po. Janë edhe në stin tani, është super. Lullë e shtrydhe e kem një. Të pëlqen limoni? Më pëlqen edhe limoni. Po lajmi? Po. Kush pëlqen shumë, lajmi apo limoni? Të duja më pëlqen. Atë të bëjmë një me lajmi edhe me limon bashkë. Okay, super. Se ishte shaka kjo, dhe super. Të pëlqen mentja? Më pëlqen dhe mentja. Ok, atë të të porosisim një qaj mente. Të mbledhim mendjen. Me qaj do më gënjesht të një më. Se qaj ka të gënjesht të... Qaj e shumë interesant. Mentja dhe mos të bërë mirë për fytin. Atër, po mendoja të bëjmë një mocktail, ose një, paka shumë një cocktail pa alkohol, me lule shtrydhe, me lime, me mente, edhe do kapim dhe një mizë. Është fat, thonë. Fat. Edhe do të bëjmë dhe me... Mos e thuaj të gjitha. Apo ka, pa gaz, mos e thuaj të gjitha. Me gaz apo pa gaz? Si është me mira? Me gaz. Me gaz? Po. Okej, okay, me gaz. Tjetë pak fizante, kështu, interesante. Mirë? Okej, okay, super. Do vishë ta shikosh se si do të bëjë? Pa tjetër, do të shëshëroj se mos me të një gjë kështu brënda. E qa mund të edhe brënda, në një... Ose mos arron të një gjë. Dakord, kështu është më interesante. Më interesante. Se në avurje frikën, fërsta një qa do hedhë në bënda në koktejl. Qa mund të hedhë të dashur miq? Mund të hedhë... Përvesë të gjërat mira. Gjërat mira. Okej. Okay. Atëherë, shkojmë edhe, në ndiqin edhe ju hapas hapi se çfarë unë do të bëj përgatis për erën. Shkojmë, me zi po presë. Hajde. Atëherë, ndodhemi brapa banakut, do fillojmë procedurën e produktit, ok? Oh. Fillojmë me gota. Dakord? Ok. Gota. Lajme. Po. Mente. Po. Ok? Edhe një tas me lule shtrydhe. E gjitha është për mua. E gjitha për ty, po. Por, do të bëj dhe një diçka interesante, pra pasi të bëj produktin, të shkoj që do jetë shumë i shishëm, do mundohem që do të jap edhe pak aromë të përzier me lule shtrydhen, me aromë lule shtrydhen, do jap edhe pak aromë trëndafili. Dhe këtë të bëj me shurup trëndafili. Shefa, shurup i trëndafilit, ok? Pa. Mund të marrësh pak, ta muhasësh pak aromën. Hmm? Po, në super. Pra, kemi dhe aromën e trëndafili. Shumë bukur. Tani, të fillojmë procedurën e përgatitjes dhe është shumë e thjeshtë. Vetëm që do më ndihmosh edhe ti pak. Patjetër. Dakor? Më thuaj. Shumë mirë. Atëherë. Ky është një matler. Pasi okay. Ishte për mua. Jo, s'është për ty. Është për të bërë produktin, dakor? Okej. Okay. Do vim këtu. Do këtu. Dhe fillojmë procedurën. Me lule shtrydhe. Presim lule shtrydhen. Prerja do jetë e tillë në po, këtë forë? Po, gjithmonë prerja është e tillë në katër copëza. Po. I përgjysmoj dhe tani ti do fillosh do shtypësh këtu brenda. Shtype dhe bëje fërtele. Ashtu. Shtyp, shtyp, shtyp. Po shtyp. Jepi, shtype të gjithën. Ndërkohë po ndihja aromën dhe po më hajni çik. Ju më shtrydhe? Po. Do t'i japim tasin ta marrësh me vete. Okej. Okay. Hajde, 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 o sa mirë. Por, shiko, e bukur është, nuk është vetëm kjo që po bëjmë të shqibin. Aroma, bukuria, gjitha. Pa. E mira e kësaj, e këti produkti, është shia që do të marrësh në fund. Do jetë një shia spektakolare. Da, e shofim.
ta vazhdoi? Vazhdo, vazhdo. Akoma? Vazhdo, vazhdo. Bëje, bëje si në form, si në form pureje. Pureje, okay. Po punon si një bariste e vërtet? Sikur si jam, në fakt. Si ato bëhet kështu, ore, kështu. Kështu. Po mirë, më pse s'më le ta mbaroja deri në fund? Pse mbarosh kështu? Po ç'është kjo? Ja. Tani do e merr ashtu. Hajde, merr tani ashtu. Si, filloj kështu. Kështu më. Ah, bravo. Tani okay. Është një bariste e vërtet. Ja dola, ja dola, ja dola. Bëre pure. Po. Bravo, super. Pa dalë të kontrollojmë çikun tash. Kontrollo dhe beso të dashurish. E kështu është ajo shpreha. Ah, bravo. Shumë bukur. Tani do të presim dhe lajmin. Çfarë lajmi do presim? Një lajm të mirë do presim. Do presim një lajm të mirë. Që na vjen nga Amerika. Do na dërgojnë pako nga Amerika. Ky quhet lajm i mirë. Edhe këtë do ta shtypim? Po, edhe këtë do hedhim këtu brenda. Te do ta shtypim. Të japim pak aciditet, pak afërsi. Vazhdo. Prapë. Pra, të dashur miq, jemi duke ta shoqëruar mësoje se si shtypet në produktet brenda në gotë. Është një shprehje që thon shiko dhe mëso. Bravo. Na pas ka ardhur filozofia era. Bravo. Si mendon ti? Tu të çan era e lajmit. Të çan. Edhe lule shtrydhës, a? Po lajmi një herë është boll, mos e shtyp më se e bëra pure fare. E bëre tamam pure dhe e bëre lëng, jo pure. Shumë mirë. Këtu jemi, ok, bravo. Tashi. E ka athësin, aromën dhe shien në lëshëtis, ka të treja bashkë. Atër, do të hedhim brënda, tashi, mente, gjethet e mentes, tjus do t'i hedhim. Kështu. Nuk do bëjmë asën një gjithë tjetër, përveç se do hedhim këto gjethet e mentes brënda. Ok. Ka që në mjaftushëm? Në regull. Pa. Shumë bukur. Tani do të hedhim aku. Hedhim edhe aku, më tani. Aku hedhet shumë. Gota do mbushet plot me aku. Plot, kur themi plot, plot. Ok? Shumë edhe në deri këtu. Vetëm që të hedhim edhe pak aromën dhe shurupin e... Trëndafilit. Trëndafilit, po. Ok? Edhim të bëjmë. Shumë edhe. Shtojmë dhe akullin tjetër. Ok. Tani të hedhim dhe gazin. Pa. Shumë mirë. Ngushim deri si për gotën. Tani, në këtë moment, vendosim kur jemi këtu në këtë fazë, shiko se sa bukur duket, deri këtu. Dhe fillojmë dhe e përzijem dhe i cilën gjithë ingredientët si për. Pa, çdo gjë vjen lart. Pa. Vjen lart. Shumë. Shumë. Të edhe me dhe pak akull sipër. Shumë e këto. Akulli është simbol freskie tani në këtë rast. Dhe, do të bëjmë edhe dekorin. Me lajmë? Do të bëjmë lajmin. Ta? Sipër lajmin, sepse do... Gjithmonë, ngjyrat e kuqe duan edhe pak jeshile që të ndryshoj strukturën, pra të ndryshoj syri. Po. Okej. Okay? Meqense kemi dhe mente brenda, do të vendosim edhe mente në sipërfaqe. Okej, okay, shumë bukur. Për luleshtrydhe nuk i vendosim sepse është e gjithë e kuqe. Okej? Okay? Okej. Okay, tani, super. Një sekond të marrim edhe një pjekës që të kesh mundësinë ta provosh. Dakor. Dakor. Do të heqim këtë. Edhe këtë këtu. Shumë bukur. Ashtu. Tu e të pipësën. Të përqen? Në të marrë? Pa tjetër, merë dhe na jep edhe reagimin të ndë profesional, degustator. Bo, sa e mirë që nga. Fantastike. Të përqen? Esh më hapi orekë, se të ne do bide një për vete. Por... Shimë që më erdim. Po, s'ka gjë. Në lështrydhja. Originale. Originale, bio. Bio. Fantastike. Tani, shko që do bëjmë. Më lumë shenduar. Po, këtë lëre të tashi. Lëre të. Po, ma hoqi. Po, ta hoqa. Dhe do marëm një gotë, do më bësh në një mua.
Të të bëjmë të? Po, pa tjetër. Dakor. Po, më, ja gati. Vetëm që unë e dua në gotë vogël, nuk e dua në gotë shumë të madhe. Urdo, ja ku ke gotën. Okej. Okay. Tani do kujdesesh pak me ingredientet. Okej. Okay. Sa okay? Dohetesh në fillim? Nuk e shtrydhen. E, unë dua këto këtu. Po pse e zgjodhe për veten dhe për mua nuk e zgjodhe? Se më pëlqen kështu, prandaj. Urdo. Me hile. Normal, le të shkojtë vetë. Hiqe atë shpejt. Hajde. Baba. Shumë i preve, i preve, a? Nuk e mbaj mend, e harrova. Okej, okay. Një apo dy? Po, një më një, se është gotë e vogël. Okej. Okay. Fillojmë tani. Për ty kë? Po, po. Siç më bëre mua. Jepi. Hajde. Ashtu. Do me thane do të gjithë nga dora ime. Që të gjithë. Ti vazhdo këtu, unë do shkëputim, do të cilë akull. Okej. Okay. Ja bëjmë pak të mirë, Marius, që mos të nga shaj kur të provoj. Se për të sharë, është në mërë një ajë. Rruj mos nga dëgjojë, kur flasim. Mendoj se është mjaftueshëm. Tani më duket sikur po flas me vete. Okej. Okay. Mario, ku ike mo? S'më dëgjoj. Mario. Si është puna? Përshëndetje. A vash se e bëre llaç? Jo. Mos erdhi, po më lër more, më lër. Më lër. Ço të dëlë? Po të shkej more ti kur ta provosh. Po, mjafton, po se na helmove, na hidrove. Jo, më jo, jo se pak i hodha pak. Ma hajde, hajde, pa të shohim çka kemi zier tash. Çfarë do i hedhim tani se harrova? Akullin? Mund të ndjekësh emisionin ton ditën e nesërme. Edhe po të vi. Po sot. Dhe të shikosh se si bëhen ingredientët, si janë ingredientët që kanë. Lutem, akullin. Nuk kemë akull, mungojnë ingredientë brenda. Pa. Po jo. Çfarë po? Jo. Ej, mentja, po. Ua, mentja. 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 Qa memorie paska? Si të nemos? Mosha. Mosha, bënë vetëm. 70 vjetë që era të të shumës. Lëmderi që ma... Bolë më bolë, aq, aq, aq. Aq, se bërë e qaj me mente. Më vdishe, që kur kam filluar, bolë, bolë, bolë. Po, ta një tjetër, që do hedhim? Akullit. Përveç akullit. Nuk kem baj mas. Oh, qa arome paska. Po, arome në trëndafilit. Do ja hedhim në mes të akullit, si që e hodet të times. Eee... E shikon? Urdo. Faleminderit. Edhe lopatën edhe akullit. Së qënë ka keq, jo? Së qënë ka keq? Të thash, po së më besove. Kujtës se sa do hedhësh. Diabet i vu. Shumë mirë. Okej, okay, vazhdojmë akullin. Po. Sa ta mbushim? Po. Pritës po më del më akulli. Okej? Okay. Me e mua, që mirë. Po... Po... Kështu... Kështu gaz... gaz mendova të ta bëja pa gaz. Pa gaz. Pa gaz. Po, po pa gaz, qa? Nuk duhet jetë është lëngë brëndë? Do i dhe ujë. Ujë. Ujë, zotë më atës me gjeti mua. Jeqë më ka gjeti. Mos u qaj se jam mirë, se ka dhe më keq. Ka, ka. Nuk qajem, jo. Nuk qajem. Pa, ha. Ha, bëjmë si kur nuk i shojmë këto gjëra. Dale, dale, mbam dhe kokën këtej. Se është dhe gota pak e vogël, a? Po, normale, s'ka si rëndësi të ndodhë ndryshe. Rëndësi ka shia, rëndësi ka shia. Po, po, po. Mund të dali një 30 akuj për jashta. Edhe gota e vogël. Më duhet dhe pak akull. S'kemi. S'kemi më? S'kemi akull. Sa pa fat që je? Jam komplet pa fat. Shife ti, na i rëzove të gjitha akullit. E mos ka gjitha shi. Fritani. Që të pësh? Po dekorin pra dekorin, që të bëj tjetër? Dekori pa tjetër. Frita shop si e ke vendos? Ok. Ue, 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 ue. Marë dhe glate punës unë. Mos. Që bënë më? Prit më prit së miku. Uo, mund të atrekosh nga teleshikusit? E afroj unë, atë rini. Po. E kam qarë, e kam qarë. Jo e ke qarë, po ke bërë super produkt. Tani, të bëjmë edhe degustimi. O, sa i shumë.
të dashur miq mund t'i bëni edhe ju vetë këto në shtëpinë tuaja. Patjetër. Ingredientet janë shumë të thjeshtë. Lule shtrydhe, pak lajm, akull dhe mente dhe një ujë të gazuar. Që mos të themi emrat për çështje marketingu. Dhe të provoni këtë mrekulli të shijshme verore, tani për stilin e verës se po vjen. Dhe jo vetëm të shijshme, por dhe të bukur njëkohësisht. Përheqim këtë pipzën e erës, sepse i ka ngecë luleshtrydhja. Dhe tani të bëjmë i gëzuar. Pa të bëjmë i gëzuar në kështu. Gëzuar. U sa i vogël. Sa e mirë. Do bëjmë në vazhdimësi, do bëjmë edhe të tjera. Super. Do bëjmë mocktails të tjera me shije të ndryshme. Do të bëjmë edhe mocktails të tjera, të cilat do të jenë me fruta tropikale. Do bëjmë me mango, do bëjmë me kiwi, do të bëjmë edhe me ato dragon fruits, nuk i bëjmë se ato janë shumë shtrenjta. Janë shumë? Të shtrenjta. Okej. Po ato disa të bukura dalin. O zot, se kanë dhe pink nga brenda. Por që një do e bësh, do e bësh ti. Tashi mëzuri kusuri, s'kam çaj bëj, do ta bëj një ses bën. Ashtu. Ha, si jeni sa më emisionin këto ditë? Super. Besoj se ishte fantastik. Dhe mbi të gjitha ikëm nga ajo pjesa e të ngrënurit, se ngelëm duke ngrën klub. Po tani po vjen vera dhe xhupat po hiqen, kështu që normalisht kilet. Duke ikë dhe barku. Normal. Shumë mirë. Besoj se jemi okay, apo jo? Me kaq besoj se po. Super. Të dashur miq, shihemi javën tjetër. Po. Në puntatën e radhës me shije të ndryshme. Deri atëherë. Do kemi edhe surpriza në fakt. Do kemi edhe surpriza që do t'ju lëm pa fjalë. Ju përshëndesim. Faleminderit që na ndoqët. Nga era Sherifaj dhe Mario Butsi.